Vikena Greku, 18 vjeçarja që humbi jetën në aksidentin e rënd të ndodhur natën e së njëjtës te ura e Dajlanit, do të përcillet sot në mesditë për në banesën e fundit në fshatin Dyshnik të Beratit. 18 vjeçarja jetonte prej disa vitesh në Gjermani me prindrit e saj Vullnet dhe Valbona Greku, si dhe me vëllain e vogël. Burime nga familjar të afërt të vajzës deklarojnë se 18 vjeçarja ishte kthyer në Shqipëri për të takuar gjyshrit e saj. Pas ikjes së prindërve në Gjermani vite më parë, Vikena dhe vëllai i saj i vogël Nevjo kishin ndënjur me gjyshrit në fshatin Dyshnik në Berat, ku edhe kishin vazhduar shkollën 9 vjeçare, derisa prindrit kishin mundur të bëjnë letrat e fëmijëve për t'i marrë me vete në Gjermani. Vikena kishte vite pa ardhur nga Gjermania dhe malli për gjyshrit e ktheu në vendlindje. Sot, familja Greku ka hapur dyert e mortit për të përcjellë mes dhimbjesh dhe lotësh vajzën e tyre, që ishte në lulen e rinis. Greku po udhëtonte me 26 vjeçarin Arbër Xhaxhaj nga Fieri, i cili ishte i dehur dhe me shpejtësitë e lartë teksa drejtonte automjetin tip BMW X5 në drejtimin Tiranë-Durrës. Mjeti theu barrierat mbrojtëse dhe përfundoi shumë metra më tutje në një hapësirë për tregtimin e luleve.